Jemi rikthyer në studio. Historia e popullit shqiptar karakterizohet nga figura spikace që kanë lënë gjurmë në rrjedhat e historisë të këtij kombi. Një pjesë e këtyre figurave janë hije ende sot, pra të panjohura ose me një informacion të sunguar. Për këtë arsye sonte do të sjellim si shembull një prej këtyre figurave, një pjesëtar i familjes Qiriazi. Ai është Gjergj Qiriazi, djali i katërt i kësaj familje, për cilin nuk kemi të dhëna apo studime, pra nuk kemi pasur deri më sot, sepse tashmë këtë javë të fundit ka dalë libri Gjergj Qiriazi, veprimtaria dhe vepra, me autor profesor doktor Xhevat Loshi. Ky libër është botuar nga Instituti për Studime Shqiptare dhe Protestante. Është pikërisht libri që kam në duar. Kush ishte Gjergj Qiriazi? Çfarë faktesh edhe të dhënash historike kemi sot? Për të folur më tepër rreth kësaj figure brillante të kohës, kemi të ftuar në studion ton vetë autorin e librit, gjuhëtarin dhe historianin profesor doktor Xhevat Loshi, një personalitet mjaft i rëndësishëm i shkencës shqiptare. Mirë se erdhët, profesor. Mirë se u gjej. Kënaqësi të kemi në studio dhe në emër të stafit të TV7 Albania të përgëzoj për punën serioze, për kushtimin, për hedhjen dritë mbi figurën e Gjergj Qiriazit. Ju falenderoj që më keni thirrur. Gjergj Qiriazi është një nga një familje e cila ka nxjerr disa figura të shquara. Domethënë, janë dy vëllezri, Gjerasimi dhe Gjergji, janë dhe dy motrat, Sevastia dhe Parashevia. Po. Por është një gjë jo e papritur që për Gjergjin nuk është folur shumë, aq më tepër nuk është shkruar. Arsyet janë disa. Nga njëra anë është vetë figura e vëllait të tij të madh Gjerasimit, e cila është një figurë jashtëzakonshme në historinë e Shqipërisë, unë nuk do të flas për të. Gjithashtu janë dy motrat, gjithashtu shumë të shquara, unë do t'i quaj të parat gra shqiptare, shkrimtare, gazetare, veprimtare të jetës kulturore dhe të shkollës shqipe, kështu që ishin figura shumë të rëndësishme dhe pak nga pak, domethënë, e kishin zënë, si të thuash, si përfaqen e shkrimit, duke e lënë më janë emrin e Gjergjit. Po si retin kontakt me këtë veprimtar? Pra si nisi puna për studimin e kësaj figure? Puna ime i ka fillimet mjaft larg. Kam qenë më 1972 në Londër për kërkime arkivore. Që këtu në Shqipëri isha njohur me çfarë ishte shkruar për Shqipërinë nga anglezët. Është një periudhë shumë e gjatë, dhe sidomos më kishte tërhequr vëmendjen që në Shqipëri ishin botuar libra të rëndësishëm, siç janë përkthimet nga Bibla, të drejtuara nga Shoqëria Biblike e Londrës. Dhe për këtë arsye, ndërmjet arkivave të tjerë që vajta, kisha vendosur të shkoj edhe në Shoqërinë Biblike. Atje me një punë mjaft të ndërlikuar, sepse duhet të dalë qartë që nuk është një shoqëri që e ka përkthyer në Biblën në 1000 gjuhë dhe për këtë arsye ka një fond jashtëzakonisht të pasur dokumentacioni, duhej gjetur çka kishte të bënte me botimet shqipe. Por me një punë të gjatë ke mungulse, arrita të gjej një thesar të tërë dokumentesh, ndër të cilët unë besoj se e vlen paraqiran të theksoj vetëm dy gjëra. E para, gjeta se si është bërë përkthimi i parë i Ungjillit i dhjatë së re me katër ungjit të përkthyer dhe të botuar për herë të parë të plotë gjuhën shqipe nga Vangjel Meksi dhe pasaj redaktuar përkthimi i tij nga Grigor Gjirokastriti dhe për të kanë botuar gjithashtu një libër me vete. Pasaj një pasuri e madhe ka qenë dhe vazhdon të jetë pasurisë gjerë në fund për Konstantin Kristoforidhin. Mirë po, në fillime e mija, dokumentacioni ishte shumë i pasur, gjithashtu kishte materiale të shkruar për e të tjereve. Sigurisht nuk u mora me Gjergj Qiriazin. Vetëm pas shumë vitesh punë me Kristoforidhin, atëherë thash të kalojnë çik përtej Kristoforidhit. Pra të ngacmoj diçka. Menjëherë më dolën në pahë figurat e këtyre. Por njëkohësisht vura re këtë gjë që askush nuk ishte shkruar për Gjergjin. Dhe atëherë ju riktheva edhe njëherë dokumenteve dhe në mënyrë të veçantë punova për të nxjerrë atë çka i përkishte Gjergj Qiriazit. Pra kështu rreti në kontakt. Duke i lexuar këto dokumente, duke i përkthyer nga njëherë gjëra shumë të vështira, por duke menduar për to, arrita të habitesha për veten time. Si është e mundur që në historinë e Shqipërisë nuk ka gjetur vend një figurë
kaq e rëndësishme. Po, si ka mundësi që ka mbetur në hije? Ka ngelur e para thash sepse këto dokumente nuk njiheshin. Po. Dhe këto do ta pranojmë, nuk mund të qortojmë dikë që nuk i ka njohur dokumentet, sepse duhej bërë një punë veçantë. E dyta, ka pasur gjatë 50 vjetëve, deri në 1992, ka pasur një paragjykim kundrejt familjes. Unë mund t'ju them që për çuditë time kam gjetur edhe një njerëz shkrime të cilat përpiqen të tregojnë që familja Qiriazi as nuk është familje shqiptare. Mm-hmm. Në një kohë që në shkrimet e tyre ka një përkushtim ndaj gjuhës shqipe, ndaj kombit shqiptar, që është e përmasave të mëdha të rilindjes. Megjithatë thash ka paragjykime dhe paragjykimi i fundit sigurisht ka qenë fetar. Pa. Dhe nga një pikpamje ka pasur edhe një incident jo shumë të këndshëm. Një nga fëmijët e Sevasti Qiriazit ishte në burg dhe për këtë arsye të dyja motra, Sevastia dhe Parashevia, mm-hmm. kanë qenë në gjirokastër më njëherë pas luftës në gjendje jashtëzakonisht të rëndë. Dhe është merite profesorit Skënder Luarasi që i gjeti atje u tmerua kur pa në që gjendje janë këto pionere të arsimit të shkollës të letësisë shqipe, të gazetarisë shqipe dhe me ndihmën e tij pastaj ato u sollën në Tiranë. Edhe sot varret e të dyjave janë në Tiranë. Dhe në këto rrethana, po them, kishte një hije edhe mbi Gjergj Qiriazin. Po. Duke e menduar si një njeri i lidhur me një familje jo të dëshiruar për pushtetin, dhe nga ana tjetër edhe duke e menduar thjesht si një njeri që nuk ka bërë gjë tjetër veçse punë fetare. Kjo është thellësisht e pavërtetë. Gjergj Qiriazi ka qenë një rilindës i shquar, i cili ka ditur të bashkoj prirjen e shoqërisë biblike për të dhënë përkthimin që unë shqipe, prirje e cila e çoi këtë shoqëri të interesoj për alfabetin, për gjuhën shqipe, për dialektet e Shqipës, për mënyrën se si shiten, përhapen, lexohen librat në Shqipëri. Kjo prirje ishte në përputhje me synimin themelor të rilindasve që thoshin duhet ta zgjojmë popullin shqiptar. Si do ta zgjojmë? Në radhë parë me arsimin, me shkollën, me librat. Pa. Këto dy prirje janë bashkuar në mënyrë shumë harmonike në figurën e Gjergj Qiriazit. Do të flasim edhe për faktet që keni zbuluar, profesor. Këtë kopertin nga e keni gjetur? Tani, këto janë gjetur fotografi në Shkodër, në studion e famshme Marubi, sepse një periudhë Gjergj Qiriazi ka jetuar në Shkodër. Edhe një nga fotografit aty e tregon edhe Marubi, në mënyrë shumë të habitshme, ka shkuar tek libraria ku e tregon Gjergj Qiriazin duke lexuar një gazetë. Është një dëshmi e jashtëzakonshme dhe sigurisht kjo tregon që edhe në atë kohë, jemi 1889-1890, do të thotë që figura e Gjergjit nuk ishte e panjohur përderisa ka ngjallur interesim drejt për drejt të Marubit. Po, një foto shumë e spikatur. Profesor, sa kohë të dashur për këtë libër, nga informacioni që kam, të gjitha botimet tuaja prirën që t'jenë voluminoze. Sa kohë ka marrë? Po, tani pasi thash kam bërë një punë të gjatë me Kristoforidin, bërë edhe një libër tjetër me titull, është botuar vëllimi i parë, Thesaret për gjuhën shqipe të shoqërisë biblike. Mm-hmm. Ky libër vjen nga 1815 deri në 1883. Pastaj ngjeret një sasi e madhe dokumentesh nga 1883 deri sot, të cilat unë mendoj t'i botoj kur t'ke mundësin, dhe duke filluar me punën për këtë, atëre pashë që ka një numër të madhe dokumentesh për Gjergj Qiriazin, dhe atëre vendosa të bëjnë gjë tjetër, të shikoj, a ka në arkivat tanë materialet të tjera, zbulova materiale tjera në arkivin e Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë dhe në arkivin e Institutit të Historisë. Aty kanë qenë materialet prej shumë kohësh, është bërë një punë shumë e mirë për të sjellë sidomos dokumentet nga Austria. Mirë po, e para ishin gjermanishë, ju e dini që nuk kemi pasur njerëz të përgatitur për t'i përkthyrë, dhe e dyta, domethënë me qenë se ishte emri Gjergj Qiriazi pa njohur, nuk ishte interesuar njerëj. Mm-hmm. Këto dokumente po i shtoj në dokumentacionin e shoqërisë biblike, pasaj sigurisht u interesoi për gazetat, për shtypin, për gjitha tjerat, dhe pashë që ishte një figurë e rëndësishme. Kjo, për këtë gjë, kam filluar të interesojmë rreth 20 vjet më parë. 20 kishte, vjet? Kishte edhe një arsye tjetër, për shembull. Gjergj Qiriazi në manastir,
ka botuar, ka punuar gjërësisht me Fejim Savalanin dhe kanë botuar së bashku edhe një gazetë Bashkimi i Kombit. Mirë po, djali i Fejim Savalanit ka qenë Tajar Savalani, i cili në ato kohë flisë në Radio Londrë në kohën e diktaturës, dhe si shikoni, ishin ngatëruar shumë fije të cilat nuk lejonin që të dilte në dritë figura edhe e Gjergj Qiriazi. Dhe nga dokumentet edhe austriake, thash, edhe këto që kishim në Shqipëri dhe nga gazetet tjera, pak nga pak më përvijua figura e këtyre dy njerëzve të jashtëzakonshëm. Dhe ajo që më preku theu dhe më la një përshtyve shumë të madhe, ishte që pashë se duhej ndryquar ndryshe Kongresi i Manastirit. Mm-hmm. Dhe prandaj dy vëllimet që kanë botuar e kanë titullin Gjergj Qiriazi në Kongresin e Manastirit. Ky ishte fakti që më bëri jashtëzakonisht përshtyve. Po, dhe ky libër është veprimtaria dhe vepra që vjen në këtë vëllim tjetër. Por çfarë mund na thuash tjetër për figurën e Gjergj Qiriazit? Çfarë rëndësie mbart për historiografinë zyrtare shqiptare? Tashi në botimet shqiptare më përpara nuk përmendej, nuk trajtoheshin punët e tij etj. Cila është ana thelbësore e veprimtarisë së tij? Ai ishte vëllai i Gjerasimit. Dhe Gjerasimi, me punën e ti, ka ndikuar jashtëzakonisht tek Gjergji dhe Gjergji e kishte idhull. Dhe pas vdekjes parakoshme e Gjerasimit, për shkak se e mbajtën peng kaçakët, atëherë ai mori përsipër më një herë gjithçka kishte në duar Gjerasimi, shkollën, marrëdhëniet me shoqin biblike, shitjen e librave e të tjera. Dhe në këtë rast Gjergji detyrimisht ra në kontakt edhe me veprimtarinë e Kristoforidit, sepse Gjerasimi ishte njeriu që drejt për drejt zuri vendin e Kristoforidit kur u largua nga shoqëria biblike. Mm-hmm. Kështu që Gjergji u interesuar qërësisht gjithashtu edhe për veprimtarinë e Kristoforidit. Këtu më ka dalë një lëndë të jashtëzakonisht e pasur, kam botuar një artikull të gjatë dikur, pastaj e kam përfshirë këtu, lidhë me fjalorin e Kristoforidit. Gjergj Qiriazi ka bërë një punë të jashtëzakonshme për të arritur botimin e fjalorit të Kristoforidit, por sidomos për të mbrojtur këtë vepër që të mos humbiste. Është një histori, e kam shtjelluar aty me Ollsi, me të birin e Kristoforidit, është me të vërtetë një aventurë pabesueshme se si u arrit të punohej për ruajtjen e dorëshkrimit të Kristoforidit dhe pasaj se si u interesuan shqiptarët dhe Gjergjin në mënyrë të veçantë që kjo vepër të mos humbiste dhe u botua më 1904 në Athinë. Nga kjo pikpamje, Gjergji më del gjithashtu një mbështetës dhe përkrahës i heshtur, pa zhurmë, mm-hmm. pa britma, i gjithë veprimtarisë së rilindësve të tjerë. Kam botuar në dokument dhe kam përmendur këtu që të kuptoni se sa i rëndësishëm ishte Gjergji, a ishte një mik i ngushtë i konsulatës austriake në manastir dhe më 1905 ata e bën dragoman për këthyës nderit. Dhe ky njeri ka qenë për shumë a i që e vuri në lidhje për herë të parë konsulin austriak August Kralin me veprimtarët shqiptarë, veprimtarë në mes të cilëve thashysh ishte jo vetëm Fejim Savalani, po mm-hmm. mjafton po përmend dhe një emër tjetër Bajotopulli, njerëz të cilët luftonin për lirinë e Shqipërisë me pushkë dhe me penë. Dhe është Gjergj Qiriazi që e lidhi August Kralin. Por nga ana tjetër, August Krali gjithashtu u interesua jashtëzakonisht për lëvizjen kombëtare shqiptare dhe po them një shembull të vogël nga kjo histori, po shumë domethënës. Në Sofje ishte një veprimtar tjetër i shquar, Shahin Kolonja, i cili është një gjë që unë e kam preku hollësishtu, ishte në gjendje jo të mirë ekonomike mm-hmm. dhe shqiptarët sigurisht kishin nevojë për ndihmë materiale. Mirë po, për shkak të marrëdhënieve ndërmjet perandorisë osmane dhe perandorisë austro-hungareze, në qoftë se dikush mbështetej financiarisht nga Austria, atëherë sigurisht ishte armik i perandorisë osmane, do shihej me sy të keqe. Dhe ishte në nevojë Shahin Kolonja dhe August Krali i ka dhënë një shumë parash, por nëpërmjet Gjergjit. Ja ka dhënë para Gjergjit, Gjergji ka bërë një dëftesë dhe e ka votuar të dokumentet dhe parati ka marrë Shahin Kolonja nga Gjergj Qiriazi. Në këtë mënyrë
nuk kuptohej që I vinin parat nga Austria. Por më interesante është një ngjarje tjetër që më duket është edhe shumë kurioze. Pas kongresit manastirit, Fejm Zavalani dhe Gjergji vendosën të ngrinin një shtypshkroj në manastir. U ngrit më vonë dhe ka qenë në kohën e vet shtypshkroja më e mirë në gjithë perandorinë osmane. Mirë, po dokumentet I japin një paraqitje po them të jashtëzakonshme. Unë po I them, I kam shkruar këta libra sepse në të vërtetë jam habitur vetë me të dhënat jashtëzakonisht interesante. Kishin nevojë ta ndërtonin këtë shtypshkrojnë dhe e ndërtuan, por përsëri po them duheshin para. Austria ishte gati të jepte parat me njëherë për të ngritur shtypshkrojnë, por në qoftë se parat do merreshin drejt për drejt nga konsulli austriak, sigurisht Gjergji dhe Fejm Zavalani do ndodheshin në pozitë shumë të vështirë, jo vetëm nga perandoria osmane, por edhe nga shqiptarë të tjerë të cilët do t'i shanin u shitët tek austriakët. Dhe në Austri kanë bërë një gjë të jashtëzakonshme. Në Ministrinë e Jashtme të Austrisë hartuan një letër, e hartuan ata duket që s'është mirë edhe shqip, të cilën Kinse e kishte bërë një shqiptar nga Kajrora, adhetar shumë I madh, I cili donte të ndihmonte shqiptarët e manastirit. Dhe prandaj, kjo letër thash e hartuar në Vjenë, u dërguan në konsulatën austriake në Kajro. Dhe prej andej, u nis bashkë me çekun sigurisht për parat, nga Kajro si dhuratë e një shqiptari për të ngritur shqipshkrojën. Shqipshkrojën ngritur. I morën këta paratë. Dhe i morën shqipshkrojën. Dhe në këtë mënyrë, paratë ishin të dhëna nga shqiptarët. Është, janë, do më gjera nga një pikë pamje duken pak humoristike, por tregon se si shqiptarët shfrytëzonin çdo mënyrë për të ngritur lartë kulturën shqiptarë. Ngritja e një shqipshkrojnje, si ajo e manastirit, ka një histori të tërë të gjatë, nuk po e përmend, është. Por, ka shumë fakte të kësaj natyre që vërtet janë, do më dalin për herë të parë, por themeloria është kjo. Gjergj Qiriazi është organizatori I Kongresit Manastirit. Kjo është ajo që unë kam shkruar në këtë libër, e kam vërtetuar mbi dokumentet, duke ndryshuar rrinjësisht atë që ka është thënë për Kongresin e Manastirit. Po, urdhon. Profesor, cila është baza burimore që ti ju jeni mbështetur? Pra si kanë qenë këto dokumente? Ka ndonjë shënim se kush I ka shkruar gjitha këto të dhëna? Dokumentet janë nga duar të ndryshme. Për shembull, pas vdekjes së Gjerasimit, në 1894, punët në marrëdhënie me Shoqërinë Biblike I mori Gjerasimi. Në atë kohë, drejtues I Shoqërisë Biblike në Stamboll ishte Aleksandr Tomsoni, një figurë e jashtëzakonshme, I cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në bashkëpunimin me Kristoforidin për të botuar librat e Kristoforidit. Dhe tashti marrëdhëniet ishin ndërmjet Gjergjit dhe Tomsonit. Janë një numër shumë I madh letrash që Tomsoni ja ka dërguar Gjergjit. Në ato dy vëllimet që kam botuar në shku, I kam përfshirë të gjithë atyre. Pas largimit, se u largua Tomsoni me 1896 nga Stambolli, drejtues i qendrës së Stambollit u bë një tjetër, Hodgsoni. Edhe ai ka vazhduar gjithësisht letër këmbimin me Gjergjin. Bilet ju them, kam pasur dhe kam disa dokumenta që nuk I kam shfrytzuar dot, sepse ka një shkrim shumë të keq, është shumë e vështirë të lexosh çka. Megjithatë, atë që kam mundur e kam bërë. Domethënë, kemi letra të cilat I janë dërguar Gjergj Qiriazit, por kemi dhe raportet që këta I dërgonin Shoqërisë Biblike në Londër. Unë mund të them që shumë kohë përpara se sa sot si shikoni, emri shqiptarëve, puna për gjuhën shqipe, ka qenë e njohur në shkallë botërore, sepse raportet e Gjergj Qiriazit më përpara të Gjerasimit, më përpara të Kristoforidit, Tomsoni, pasaj Hodgsoni, I dërgonin dhe botoheshin në shtypin e Shoqërisë Biblike, në raporte të botuara anglisht, ne një pjesë për tyre dhe I kemi përkthyer shqip, në të cilat jepen për shembull drejt për drejt fjalët që ka thënë Gjergj Qiriazi. Domethënë kemi një dokumentacion megjithmonë të jashtëzakonshëm. Edhe të saktë. Edhe të saktë. Pastaj sigurisht që thash jam drejtuar gjithësisht shtypit shqiptar. Shtypi shqiptar I cili ngjarjet më të rëndësishme gjithmonë i ka pasqyruar. Pastaj kemi po përmend se e vle Baraqeran, ta përmend. Njoftime nga Tajar Zavalani. Tajar, më falni.
Fejim Zavalani, babaj Tajar Zavalanit. Fejimi ka shkruar disa gjërat që i bëjnë një nder të jashtëzakonshëm Gjergjit. Thot, ky është një njeri pa fjalë, bën punën nga më të ndryshme dhe nuk e vë emrin e tij. Dhe vetë Gjergji në një rast është detyruar të thotë që këta miqtë e mi janë luftëtarë të vërtet, por nuk janë të penës. Kështu që më është dashur mua të bëj gjërat me shkrim. Dhe kështu ka dalë një profil i jashtëzakonshëm i Gjergj Qiriazit. Ai për shumë të gazeta, shkruan të artikuj, bën të punët të gjitha dhe asë nuk e vinte emrin e ti. Dhe prandaj, është kjo një nga arsyet që figura e ti ka ngjelur hije, nuk është përpjekur të reklamoj veten, është përpjekur të punoj për Shqipërinë, për Shqiptarët, për kulturën Shqipe, pa bërë zhurmë. Po, pra të është dashur vite studim për këtë figurë, profesor, janë dashur, sa orë në ditë punoje? Shikoni këtu, unë punoj tash edhe para dite edhe pas dite, po jo me orar, me disiplinë. Mm-hmm. E bëj punën vetë me kënaqësi. Do më thënë, puna me këta, me Kristofri dhe me Evangel Meksin, me Samiun, kam shumë autor tjerë që i kam trajtuar, më sill kënaqësi. Do më thënë, nuk shikoj sa orë punoj, nuk është kryesore. Si kanë qënë, në qëfar gjuhë ishin të gjitha burimet? Burimet në radhë parë kanë qënë anglisht. Në anglisht. Pasta edhe italisht, frëngjisht, gjermanisht. Për turqishtën sigurisht unë nuk mund të shfrytëzoj, por ka të dhëna të ndryshme, sepse ka dhe një gjë, unë nuk jam marrë vetëm me këta figura të shquara. Mm-hmm. Kam botuar disa vëllime me përkthimet nga frëngjishtja, anglishtja, rusishtja për historinë e Shqipërisë, bile tashti po punoj për përkthimin e disa dokumenteve krejt të reja të panjohura të arkivit rus për lidhjen shqiptare të Prizrenit. Kështu që kjo më ka dhënë mundësin që të mbledh pik për pik mbas pike materiale tregues, sepse për shkak duke lexuar një dokument mëson që është bërë një artikull në një gazetë greke. Dhe atëherë jam përpjekur të gjej gazetën greke ose një tjetër thotë që kështu. Kështu që dëshiroj të them që janë shumë dokumente, por ajo që është e rëndësishme pikërisht kjo që nuk janë dokumente që thjesht kanë ngelur të fjetura. Një pjesë e tyre kanë qenë të njohura që një shekull e gjysë përpara në shtypin angles edhe në shtypin e tjetër. Unë mund t'ju them një gjë të çuditshme, sepse duke futur në këto kam gjetur domosdoshmë gjëra që mbajnë për shtypje. Më 1845-45 Naum Vekil Harxhi bëri evëtarin, abetarin e tij. Më 1847 është përmendur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që Naum Vekil Harxhi ka bërë abetarin e Shqipe. Një punonjës i shquar, një filolog i njohur i shoqërisë amerikane biblike, Eduard Rixi, ka shkruar po në ato vite që në tavolinën time në krahun e djathtë kam një gramatikë të Shqipes. Se shikoni, kam pasur mundësin duke punuar fije pas fije, duke të requr lëmshin për të shbërthyr, me shumë dokumente të cilat pasaj plotësoj një kuadr të përgjithshëm. Profesor, ky libër Gjergj Qiriazi, cilës audienci referohet? A ka një audiencë specifike, qoftë në fushën e historisë, apo edhe publikut më gjërë? Unë mendoj që këtë libër, dhe një libër që kam bërë tashi për Kristoforidhin, i kam drejtuar lexuesit të gjerë. Do më thënë, është vërtet që aty ka raste që ka trajtime pak specifike të veçante, por jam përpjekur që këta njerëz të shquar të mos trajtohen thjesht në një mënyrë të thatë. Unë në bëjsh akajgjë që një them, nuk duhet shkruar më këshu që i lindur në një familje patriotike, kështu me ra. Duhet bërë që tjetë interesante edhe për lexuesin e zakonshëm. Sepse, unë mendoj dhe jam i bindur që mësuesit të gjitha shkollave, jo thjesht gjuhëtarë dhe historianët, duhet t'i lexojnë librat për këta figura të shquara në mënyrë që edhe kur punojnë me nxënësit në klasë, të thonë gjëra të reja, gjëra jo që përsiten thash her pas here me të njëjtat shablon, rinësit tanë të shquara e kështu me radhë. Gjithashtu mendoj që janë burime të mira edhe për mediat në përgjithësi, për shtypin edhe shkencor, po edhe shtypin e përgjithshëm, sepse sigurisht shtypi do të merret me atë që është e gjallë aktuale e ditës, por nuk duhet në asnjë mënyrë të harrojmë që
dhimë këtu ku jemi në këtë kulturë shqiptare, sepse kemi pasur prapa këta figurat të jashtëzakonshme që kanë bërë kulturën dhe gjuhën shqipe. Po. Në fund të librit, po shoh që ke bërë një citim të Gjergj Qiriazit. Të 1910-s, po e lexoj. Shqiptari nuk është ai tip njeriu që të rri kryeulur me durim të pandër prerë në shtypjen dhe keqtrajtimet. Ai është një europian, krenar për traditat e veta, të larta të etnisë e të lirisë. Unë besoj se tingëllon aktuale edhe sot, pikërisht që po them. Don, ai Gjergj Qiriazi dhe të gjithë tarilindës ishin të bindur që pavarësisht se ishim nën sundimin osman, pavarësisht se të gjithë na qonin Orient, ne në vërtet ishim dhe jemi pjesë e popullsive dhe e kulturave të Evropës. Po, dhe vlen dhe për sot, për këto kohë, imagjino sa vite kanë kaluar. Është si një kohë shumë e gjallë. Profesor, si autori këtij libri, a mund të na përmbledhësh edhe një herë me fjalët e zemrës tënde vlerësimin për Gjergj Qiriazin dhe jo vetëm për Gjergjin, por në tërsi për familjen Qiriazi? Në veçanti për Gjergjin thash, unë ngul këmbi që figura e tij dele jashtëzakonshme në punën që ka bërë për Kongresin e Manastirit. Dhe është e pa drejtë që nuk është folur hollësisht për këtë gjë, sepse ta dini, i vetmi raport i shkruar për Kongresin e Manastirit ka qenë nga Gjergj Qiriazi. Dhe kështu që figura e tij është në çdo gjë që është bërë në Kongresin e Manastirit dhe unë kam dokumentuar hollësisht këtë gjë. Të gjitha deri edhe ftesat, edhe programin i ka shkruar me dorën e vet Gjergj Qiriazi dhe jo rastësisht ditën e parë e ka hapur Kongresin Gjergj Qiriazi. Kjo gjë nuk është vënë në dukje. Tani, duke i përfshirë së bashku, unë mund të them që kjo familje ka pasur një ndërgjegje të thellë shqiptare. Ndërgjegje të cilën jo vetëm e kishte, si të thuash, të përbashkët me gjithë rilindjes, sepse mund të them këtë gjë, që këta ishin brezi i fundit i rilindjesve shqiptar, sepse kur vepruan këtë, tashmë ishte bërë lidhja shqiptare Prizrenit, ishte bërë shoqëria e shkronjave e Stambollit, e kështu me radhë, dhe po shkonim drejt luftës armatosur, unë ju thash, Gjergj Qiriazi ishte mik me luftëtarët e vërtet të çështjes shqiptare, këta po shkonin drejt pavarësisë Shqipërisë. Dhe mund të them që kjo familje bën pjesë në luftën me pushkë dhe me penë të rilindësve shqiptar për ta çuar Shqipërinë drejt pavarësisë. Dhe Kongresi i Manastirit, unë e kam theksuar dhe vazhdoj ta theksoj, ishte një përgatitje e drejtë për drejtë për shtetin e pavarur shqiptar, sepse pyetja është shumë e thjeshtë. Me çfarë alfabeti do të shkruhej shpallja e pavarësisë së Shqipërisë? E përgatiti këtë gjë Kongresi i Manastirit. Unë nuk do të mohoj anën tjetër që këta njerëz të frymëzuar kishin gjithashtu dhe bindjet e tyre fetare, por siç u thash në këtë rast, kjo ana e tyre fetare përputhej me anën e tyre patriotike, sepse edhe lëvizja protestante që punonte atë kohë në Perandorinë Osmane, ngulte kam gjithashtu për gjuhën, për alfabetin, për abetaret, për librat. Dhe ishte një përputhje fatlume që ka dhënë një produkt të shquar, sepse do të themi kështu që familja Qiriazi ishin jo vetëm veprimtar, ishin njerëz edhe të penës dhe për këtë arsye kanë lënë në gjurmë më të thella në kulturën tonë. Por unë nuk do të them tjetër gjë përveç se një fjalie të thjeshtë. Parashevi Qiriazi ka bërë këngën për alfabetin e gjuhës shqipe. Është një frymëzim edhe sot e kësaj dite se si një grua i bën një himn alfabetit të gjuhës së saj. Gjithashtu besoj profesor gjatë studimit tënd ke spikatur dhe vlera humane njerëzore tek figura e Gjergj Qirianzit. Ju thash është një figurë thash që ka bërë gjithçka për të tjerët. Unë aty kam një kapitull të tërë pikrisht këtë, për kujdesin, për trashëgimin e të tjerëve. E quante si një detyrë të ti që të nxirrte në dritë trashëgimin e të tjerëve, jo të vetës së vetë. Shumë interesante ato çfarë na the. Profesor, unë të falenderoj sepse këtë kopje ju madhuruat mua, unë do t'a lexoj me shumë kënaqësi. Unë jam i bindur që do të gjeni kënaqësi
të kjo jetë kaq interesante. Shumë faleminderit. Edhe doja një pyetje të fundit për ta mbyllur këtë intervistë. Njërt përgëzoi që në këtë moshë unturoi jetë gjatë, profesor. Ti akoma ulesh përpara kompjuterit tënd dhe je duke shkruar për një libër tjetër. Pa. Do të na zbulosh diçka? Po, po shkruaj një libër për huazimet turke në gjuhën shqipe. Është një temë shumë interesante, por unë do them vetëm një fjali, kam thënë diçka që mund të duket e papritur. Turqizmat nuk përbëjnë më problem për gjuhën shqipe. Janë më tepër tani fushë e studimeve, siç bëjmë ne, dhe njëkohësisht kanë një rivlerësim, sidomos kur vjen puna për vlerësime, sidomos negative, në kohën tonë, në publicistikë, në satire të tjera. Shërbejnë si një lëndë vërtet me shumë lëngë. Do më thënë, ne nuk i përdorim më turqizma se s'ka mundësi Shqipja t'i thotë gjërat. Shqipja sot është një gjuhë jashtëzakonisht e gjerë, e zhvilluar, dhe prandaj turqizmat ngelen jo më një gjë që duhet flakur, po është një gjë që ngelet në pasurinë e saj. Të uroj shëndet që ta përfundosh këtë libër, profesor. Faleminderit, unë fakt kam marrë shumë inkurajim nga ti. Për studiuar e për të investuar, të pak të njëtën time personale. Të falenderoj, profesor, jam shumë e sigur. Edhe unë ju falenderoj që më jepni mundësin. Ishte shumë kënaqësi, jam e sigur që ky botim dhe jo vetëm, janë pasuri për historinë tonë, profesor. Edhe mirënjohje në emër të TV Shtat Albania që ishe në këtë studio. Ju uroj punë të mbarë. Faleminderit. Dhe më shumë kujdes për Shqipen, për kulturën shqiptare. Kjo është porosia ime e vetme. Faleminderit. Gjergj Qirjazi, Veprimtaria dhe Vepra, me autor profesor doktor Xhevat Loshi, këtë botim miq do ta gjeni në panajirin e librit në Tiranë që zhvillohet në këtë muaj, pra në nëntor. Ju uroj një fundjavë të bukur.